Saat e 5 ore. 5 ore dhe pa te. Ti, aje fshi jagjen pa ka të halon met. Pse? Qyrës pse, pa të dhetarjen ka në dem, baba dem. Ku? Se i të falë qyrës ku në ho. Qa ti në të këtën. Dhetarjen ka në. Jo, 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 ka dhe harru. Dhetarjen ka në, po së bëj fshi me të mashtru njerën. Jo, jo, dhe dhetë në të kënë ku në motër, jenë ku në nori. Dhe i ka marë kanalizimi dhe të kanalizimi, 5, ja kina ja atë në këtyne fëmijive jetima. Po, atë se. Na ti edhe një gjovë jena ku në shpi me zemër të modhe, dhe me 2, 5, minus 8, dhe në bëna jesën 2 ore, apo? 2 ore, apo? 2 e gjusë. 2 e gjusë, ka një banies, që të njeve 2 ore. Që të 5 ore në odesh mi falë, me këzu vërën e papësit, që i bomën e në papës, ju ka një mund shumë njëzve.